Me thënë të drejtën, fjalët që thuhen këtu duhet të kenë edhe logjikë. Në qoftë se ka një parti dhe një qeveri që në kohë të ndryshme, apo më mirë me thënë në dy kohë të ndryshme, ka aplikuar procedura të dhënies së naftës pa akcizë e pastaj pa lekë fare, është Partia Socialiste edhe qeveritë e saj Nano edhe Rama. Në qoftë se do i qëndrojmë logjikës që shqiptarët kanë ikur dhe një arsye shumë e rëndësishme është nafta, atëherë i bie të kenë ikur shumë herët në dy periudha komplet të tjera. Kështu që logjika është gjëja më e mirë që duhet të funksionojë në parlament. Megjithatë unë nuk u çova për këtë, u çova për tjetër hall. Dy familje përcollën sot pa kthim shpirtin e tyre. Kush ka fëmijë e di fare mirë se ç'do të thotë që të përcjellësh shpirtin tënd. 1/3 në fillim ishte në betejë për jetën dhe tani për rehabilitimin e një traume të rëndë që nuk do të jetë më fizike, por mbi të gjitha do të jetë emocionale edhe mentale. E gjitha pasojë e një krimi, po e përsëris krimi të rëndë në një rrugë lagjeje. Vrasje me dashje për mua dhe asnjëherë aksident apo shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Një ngjarje e përsëritur në rrugë kombëtare apo rrugë shpejtësie, por edhe në rrugë vendore, qytetesh, po edhe lagjesh, madje edhe fshatrash. Dje kam publikuar një video të aksidentit, ashtu siç ndodhi, thellësisht reale, pa censuruar asgjë. Me një arsye, refuzimin për ta normalizuar një krim të tillë. Në fakt, baza ligjore që ne kemi, Kodi Rrugor në fillim, e pastaj Kodi Penal, e normalizojnë një krim të tillë. Në një standard krejtësisht, po e përsëris, normalizues. Një i pirë, jo thjesht i dehur, është një stad akoma më i lartë ai, po një i pirë. Për më keq, pastaj, një i dehur që nget një makinë në rrugë, ndalohet, shoqërohet, dërgohet në paraburgim. Thuajse në çdo rast, praktikisht është liruar apo lirohet pas 2 ditësh. Procedimi i tij vazhdon në liri. Në dimensionin e Kodit Rrugor, të dehurit i hiqen 11 deri në 13 pikë, nga patenta me 20 deri në 30 pikë, nëse i dehuri është kapur nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. I hiqen 4 deri në 8 pikë, nëse i dehuri është kapur nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Ngarkohet nga një gjobë vetëm prej 20.000 lekësh. Praktika është që paguan dyfishin e kësaj gjobe dhe me këtë mënyrë shmang pezullimin e patentës.